Arkipek Zhvia e Tivarit po bën përgatitjet e fundit për të ndjekur ceremoninë e shenjtërimit të Nën Terezës më katë shkurt në Vatikan. Arkipeshkvi i Tivarit, Rok Gjon Leshaj, thotë se shenjtërimi Nën Terezës po bën një nder për të gjithë shqiptarët kudo që jetojnë. Me zotin Gjon Leshaj bisedoi korrespondenti ynë Ali Salej. Shenjtërimi Nën Terezës për arkipeshkun e Tivarit, më zot Rok Gjon Leshaj, paraqet një nder për të gjithë shqiptarët kudo që janë, të cilët siç u shpreh ai, arritën t'i japin botës një nen në cilë ishte ambasadore e tyre. Në një intervistë në Zërit të Amerikës, arkipeshku Gjon Leshaj vuri në dukje se shenjtërimi Nënës Tereze është një akt i merituar sepse ka bërë shumë për Zotin duke bërë për njerëzimin. Popullin shqiptar është apo ndjehet shumë i lumtur se kam rrinë pikrishtja e botës një nën, një bie tonën, e cila ishte vërtet një ambasadore shumë e gjallë, e cila na prezentoi çdo ku në për gjithë botën, edhe që arriti të quhet nën për të gjithë njerëzve pa dallim me feje e kundësie. Sa i përket vetë të lumturës Nën Tereza, e cila veç me 4 tani shtatorve të dielën do të shpallet e shenjtë, është një akt i merituar, të cilën e ka meritu, sepse e ka bërë shumë për Zotin duke bërë për njerëzit. Arkipeshku Gjon Leshaj vuri në dukje se shenjtërimi Nën Terezës në obligon të ndjekim shembullin e mirë të saj. Zoti Gjon Leshaj tha se shqiptarët duhet të shfaqin të gjitha virtytet e mirësisë. Neve, pos që në bënd të lumëtur, e që ndim si popull të krenohemi, aq më tepër na obligon që ne të ndjekim shembullin e mirë të saj, e që të jemi ata të cilët bujarin, zemërgjërsin, kujdesin, dashurin për të tjerët, do ta shfaqim, sepse Nën Tereza nuk e ka këtë mirësi vetvetiu, por e ka trashëguar nga dikush. E ka trashëguar pikrisht nga nënat më parë, edhe nga nëna e saj, kujdesin për të tjerë veçanë për të varfrit. Arkipeshkvia e Tivarit ka bërë organizimin e duhur për ta festuar këtë akt madhështor. Në ceremoninë e shenjtërimit do të marrin pjesë besimtarë të konfesioneve të ndryshme, si dhe shumë mërgimtarë nga Amerika. Pothuaj të gjitha rrugët në përgjithë botën janë të drejtuara drejt Vatikanit, drejt asaj ngjarje shumë të rëndësishme e historike, ashtu që edhe Arkipeshkvia e Tivarit pa dalim të besimeve të cilë besimi përkacin e njërë veçantë dhe popullin shqiptar janë të drejtuar drejt të Vatikanit ku dëshirojnë të jenë pjesë e asaj ngjarje e cila në mbush me gëzim dhe në obligon në mirësi. Post njerëzve që banorve këtu që banojnë në Maltezi që janë të drejtuar në Vatikan, janë edhe të tjerë nga diaspora që veç e ndajmërua dhe nga Amerika e vendet e tjera. Nën Tereza mbeti simbolin ndihmës dhe respektit për më të varfrit të cilëve ajo i kushtoi jetën. Pas shpatjes e lumturuar nga Papa Gjon Pali i dytë, ajo të dielën do të shpatet të shenjtërinë nga Papa Francesco. Në këtë kuadër, shoqatat e ndryshme në Maltëzi, me veprimtari të shumta, i kanë parapri kësaj date të rëndësishme për popullin shqiptar dhe për tërë njerëzimin. Për Zërin e Amerikës nga Tivari, Ali Salej.